Nderuar shikues, do të ndalemi tani në hapësirën e intervistës, ku do të diskutojmë rreth situatës politike në Kosovë, por jo vetëm. Pa diskutim do të flasim për zgjedhjet të cilat pritet të mbahen në datën 14 shkurt dhe pritet të japim një formë të re skenës politike të Kosovës. Kam kënaqësinë të kem me mua në studio profesorin e njohur Enver Bytyçi, gazetar, analist i çështjeve kryesisht të rajonit, por edhe të gjitha çështjeve politike. Përshëndetje zotë Enver, mirë se erdhët. Faleminderit, mirë se u gjeta. Në datën 14 shkurt, Kosova shkon në zgjedhje. Zgjedhje që duket se do të ndryshojnë shumë dhe ka një rëndësi të jashtëzakonshme për vendin fqinj. Po çfarë vendosin për te faktit që do të vendosin qeverinë e re? Zgjedhjet e 14 shkurtit shpresojmë që të jenë zgjedhje të cilat të përcaktojnë përfundimin e një epoke në qeverisjen e Kosovës dhe fillimin e një epoke të re. Në fakt, deri tani, Kosova nga çlirimi i saj nga Serbia e deri më sot, ka kapërcyer dy epoka dhe kjo duket të jetë epoka e tretë, koha e tretë. Koha e parë i përket qeverisjes së Ibrahim Rugovës dhe të lidhjes demokratike të Kosovës, periudha prej 12 vitesh i takon qeverisjes së përbashkët të Partisë Demokratike të Kosovës të Zotit Thaçi dhe Zotit Veseli, të cilët që të dy fatkeqësisht gjenden në burgun e Hagës, në gjykatës speciale për Kosovën, dhe Lidhjes Demokratike të Kosovës, pra dy partive kryesore. Kjo periudhë e qeverisjes së dy partive kryesore, Lidhjes Demokratike dhe Partisë Demokratike, ka patur momente pozitive për shkak se ka krijuar një konsensus të gjerë në periudhat saktuara për të marrë vendime të rëndësishme për Kosovën, por ka nxit dhe ka drejtu politikën drejt një qeverisje të nepotike, një qeverisje ku korrupsioni gëlon shumë dhe ku bashkëpunimi në disa segmente, në disa raste me krimin organizuar, ka qenë i pranishëm. Tani, në 14 shkurt, Kosova pret që të jepet fund kësaj praktike qeverisje, të shkputet politika dhe qeverisja nga krimi dhe nga korrupsioni, të drejtohet politika dhe qeverisja tek interesat e qytetarëve, të ketë një përparim dhe një zhvillim ekonomik më të madh, sepse lufta kundër korrupsionit, krimit organizuar, nepotizmit, presupozon që të shfrytëzohen resurset, të ardhurat, buxheti i shtetit në mënyrë racionale dhe përpasoj edhe zhvillimi ekonomik, mirëqenia e njerëzve, rritja financiare, rritja të ardhurave të jetë në meritme më të shpejta. Ajo që faj duhet Kosovës është zbatimi i, edhe në të artën, zbatimi i kriterit dhe standarteve të demokracisë, rrujtja e balancave të pushtetit, frika se një fitore absolute e vetë vendosjes do të vi me 14 shkurt dhe kjo mund të shkaktoj prishin e balancave në ushtrimin e pushtetit të pushteteve të ndryshme. Mund të vi kjo fitore absolute e vetëvendosjes? Unë besoj që vetëvendosja nuk do të mund të krijoj një qeveri e vetme, nuk mund të ketë një rezultat absolut në parlamentin e arshëm. Ajo do të ketë, pa dyshim, do të jetë parti e parë, do të ketë një ngritje. Kjo është e sigurt që vetëvendosja do të ketë edhe një ngritje shumë të madhe. Do të ketë edhe një ngritje shumë të madhe krahasuar me zgjedhjet e 6 tetorit të vitit 2019, por vetëvendosja nuk do të mund të krijoj e vetme qeveri. Sipas jush, cilat janë ato parti ose ajo parti që vetëvendosja do të mund të afroj pranë vetës për të krijuar një qeveri? Kujtojmë që me disa nga partitë që ju përmendët, vetëvendosja ka të vështirë të gjej pikat përbashkë, ta pikat takimi edhe në bindjet e saj, por edhe në atë, në vizionin që vetëvendosja ka për Kosovën. Nëse Kosova do të hyjë në një epokë të re, një etapë të re, të zhvillimit të saj në 14 shkurt,
Kjo do të thotë që dy partitë politike që kanë qeverisë në 12 vitet e fundit nuk do të mund të bëjnë koalicion me lëvizjen vetëvendosja të Zotit Kurti. Pra, Lidhja Demokratike e Kosovës dhe Partia Demokratike e Kosovës. Nëse do të kishte koalicion me njërën nga këto dy parti, lëvizja vetëvendosjet do të kompromentonte misionin, qëllimin, idejet, kredibilitetin dhe gjithçka për cilat ajo është promovuar për të votuar në Republikën e Kosovës. Për këtë arsye, unë mendoj dhe besoj që koalicioni i lëvizjes vetëvendosje do të ndërtohet në bashkëpunim me partinë e Zotit Haradinaj, e cila sigurisht do të ketë deputet më pak se dy partit të tjera, PDK dhe LDK, por që do të jenë të mjaftueshëm këta deputet për të realizuar shumicën parlamentare dhe për të krijuar qeverinë e re. Problemi mbetet që duhet krijuar një shumicë parlamentare prej 2/3 për zgjedhjen e presidentit, sepse nëse nuk zgjidhet presidenti, Kosova mund të shkojë mbas pak kohësh, mbas pak javësh, disa javësh, mund të shkojë në zgjedhjet paraqoshme sërishmi, pasi që kushtetuta parashikon që nëse presidenti nuk zgjidhet, atëherë vendi të shkojë në zgjedhjet paraqoshme. Unë mendoj që partitë që do të kalojnë në opozitë nuk do të jenë refraktare në atë shkallë sa të bllokojnë zgjedhjen e presidentit. Unë besoj që Lidhja Demokratike e Kosovës dhe Partia Demokratike e Kosovës së paku do të abstenojnë, çka do të thotë do të jenë prezent në sallën e parlamentit në seancën, në raundin e fundit të votimit të presidentit. Nëse ato do të jenë në sallë në këtë raund, atëhere lejohet që presidentit të zgjidhet edhe me 50% plus një vot. Çka do të thotë që majoranca qeverise i ka votat, por me kushtin që prania në sallë të jetë edhe e opozitës. Do shta është edhe një detyrim moral i këtyre dy partive. Unë nuk besoj që këto dy parti politike, të cilat kanë qeverisë 12 vite, që në muajin e parë të qeverisjes tyre, ose të dy javshin e parë të qeverisjes, se partisë të tjetër, do të kalojnë në veprime ekstreme deri te bojkoti i parlamentit. Është e papranueshme, është e palogjik dhe kjo do t'i bënte ato që të dëmtoheshin akoma më shumë nëse do të shkonte Kosova edhe njëherë në zgjedhjet paraqoshme. Duke llogaritë këtë fakt, të dy partitë që mund të jenë në opozitë pas datës 14 shkurt, pra Partia Demokratike e Kosovës dhe Lidha Demokratike e Kosovës, do të kenë një përgjithshmëri më të madhe sa i takon krijimit të institucioneve të vendit. Shteti i Kosovës ka nevojë për institucione të qëndrueshme. Kosova ka nevojë tashmë për zgjedhje të rregullta katërvjeçare dhe jo për kriza të vazhdueshme. Nëse do të kemi përsëri kriza të vazhdueshme, atëherë siç ka ndodhur sidomos në 5-6 vitet e fundit, atëherë nuk do të ketë mundësi zhvillimi dhe përparimi ekonomik, social, politik dhe të konsolidimit të institucioneve në mënyrë efektive siç do të kishte me një qeverisje 4 vjeçare. Kjo është edhe merite demokracisë dhe e sistemit të votimit. Fakti që her pasere bëjnë zgjedhje dhe Italia fqin her pasere shkon në zgjedhje, kjo dëshmon pikërisht për demokracinë. Ne për shembull në Shqipëri nuk e kemi këtë fat. Mendoj që do të ishte fat për ne nëse do të mund të shkoni më shpesh në zgjedhje. Kosova ka dëshmuar më shumë qytetari dhe më shumë ushtrim të demokracisë. Kjo është e vërtetë se sa Shqipëria. Në Shqipëri është vështirë dhe nuk ka ndodhur përveç vitit 97 që të krijohen ose të zhvillohen zgjedhje të paraqoshme. Edhe një herë në 97-ën që u bën zgjedhjet e paraqoshme, u desh që vendi të kalojë në anarki të plotë. Çka do të thotë që ato zgjedhjet paraqoshme patën një kosto shumë të lartë. Edhe tani zgjedhjet e paraqoshme do të ishin logjike të bëheshin, sidomos me qeverisjen e dytë të Partisë Socialiste, do të ishte krejt logjike me qëllim që Shqipëria të mos vunte këtë kostot kaq të rënd, kaq të madhe në çështjet e konsensusit, në çështjet e bashkëpunimit, sepse kur nuk ka bashkëpunim midis opozitës dhe majorancës, kur nuk ka konsensus, kur nuk ka rekordim
të qëndrimeve politike, të pikpamjeve, të vizioneve, të alternativave, në një vend ku ndryshohet brenda natës kushtetuta me vullnetin e një individi të caktuar, në atë vend ka probleme. Problemet nuk kanë dalë sipërfaqe për shkakun e vetëm se shqiptarët kanë gjetur si mënyrë, në Shqipëri kanë gjetur si mënyrë të vetme valvulën e ikjes nga ky vend, dhe jo protestën dhe ushtrimin e të drejtës për të ndryshuar situatën në çfarë do lloj forme demokratike. Ashtu siç ne e shohim në Kosovë, edhe e shohim në Kosovë ka ndodhur kaq pak vitesh. Në Kosovë ka ndodhur krejt tjetër, krejt të ndryshme. Krejt tjetër, dhe nëse kthehemi në Kosovë dhe të ndalemi për pak momente tek lideri i lëvizjes vetëvendosje, Albin Kurti thotë se do të jetë bartës i listës, ndërkohë gjykata ja ka ndaluar. Si duhet ta kuptojmë këtë? Gjykata ka ndaluar Albin Kurtin dhe disa tjerë që të kandidojnë për zgjedhjet. Ata ndalojnë realisht uljen në salën e parlamentit të këtyre Albin Kurtit dhe disa të tjerëve. Për mua, ndalimi Albin Kurtit është logikisht, moralisht dhe politikisht i gabuar. Nuk them ligjërisht sepse ligjët është tjetër. Për shkak se dënimi i tij ka qenë një dënim për aksione politike dhe jo një dënim për shkak se vepra penale ordinere, për shkak se qeveria që urzua me vendim gjykatës kushtetuese dhe u quajt ilegjitime, ishte qeveria që rrëzoi në mënyrë jo legjitime dhe madje me komplot pikrisht Albin Kurtin nga pushteti, dhe pikrisht këtij njeriu i mohohet e drejta të konkuroj me qeverin e cila e rëzoj nga pushtetit, qka është absurde. Pra në gjdo pikpamje të analizosh, largimi ose pengimi dhe refuzimi Albin Kurtit për të kandiduar është një akt i pa logjik, i pa vend, politikisht dhe moralisht. Ligjërisht thash nuk marë përsi për të interpretoj. Por, a e ka këngullu që emri ti të jetë në listën e... A mund të shkaktoj kjo ndo një kriz institucionale? Kjo nuk mund të shkaktoj kriz, sepse Komisioni Qëndrori Zgjedhje, pamarsisht numrit votave që mund të marë, nuk e certifikon dhe nuk e mandaton për të qenë antari parlamentit, deputet i parlamentit të Republikës Kosovës. Problemi është se këto vota që a i merë, do t'i numrohen apo jo lëvizjes vetë vendose për numrin e deputetve që do t'ket në parlamentin e Kosovës. Ky ngërç akoma nuk është zgjidhur dhe nuk ka marrë përgjigje nga Komisioni Qëndrori i Zgjedhjeve, i cili është institucioni kompetent për të dhënë një përgjigje të sakt. Zvarritja e përgjigjes nga Komisioni Qëndrori i Zgjedhjeve për mua është e dyshimt, sepse në këto zgjedhje, ndryshe nga zgjedhjet e mëpashme, Komisioni Qëndrori i Zgjedhjeve ka dëshmuar se nuk është i pavarur, nuk është neutral, përkundazi ka mbajtur anë, ka shkaktuar probleme të shumta, sidomos në regjistrimin e emigrantëve për të votuar, duke kushtzuar votimin e tyre me disa telefonata, duke mos bërë telefonata fare, duke shkaktuar një amulli në pikpamjen e votave të emigrantëve, votat cilat në 90% tyre shkojnë për llogari të opozitës, të atyre që kërkojnë ndryshimin në Kosovë, dhe përpasoj, gjykoj dhe mendoj që çdo veprim, unë dyshoj tek çdo veprim i Komisionit Qëndror të Zgjedhjeve në këto. Gjithsesi, ai është Komisioni Qëndror i Zgjedhjeve dhe nuk mund të tjetërsohet, dhe forcat politike, subjektet politike, kandidatët janë të detyruar dhe duhet janë të detyruar të zbatojnë vendimet e këtij Komisioni Qëndror të Zgjedhjeve pavarësisht u pëlqen ose nuk pëlqen, pavarësisht nëse gjykohen ose nuk gjykohen të drejta. Nga lëvizja vetëvendosja nuk pranohet, është e papranueshme dhe në fakt, si që analizuat dhe ju, zoti Bytyçi, si do të shkoj, qëfar do të ndodhë, qëfar pritet, apo do të pritet dherin fund, kjo zvarritje gjatë që po bën Komisioni Qëndrori Zgjedhjeve. Ju e parashikoni dot se qëfar mund të presi më shumë shpejt për pak dit. I gjithë kjo presion që është bërë opozitës, Vjosa Osmani dhe Albin Kurtit, edhe nga partitë që kanë qeverisë në këto 12 vite, edhe nga Komisioni Qëndrori Zgjedhjeve që përfaqëson këto dy parti, realisht, i gjithë kjo presion
efekte pozitive dhe efekte negative. Pozitiviteti i këtij presioni qëndron në faktin se qytetarët e Kosovës kuptojnë që kanë të bëjnë me përpjekje të jashtëzakonshme të establishmentit të kaluar për të mbajtur pushtetin me thonjë e me dhëmë, si thonë. Dhe në këtë kuptim do të rritet numri i atyre që do të refuzojnë këtë lloj politike të agresivitetit të madh të Partisë Demokratike dhe të Lidhjes Demokratike të Kosovës. Kam parasysh këtu edhe dy ngjarjet e trishta do t'i quaja që ndodhen në veriun e Kosovës, në veri të Mitrovicës dhe ngjarjes tjetër në Drenisë, në Skënderja të Drenisës, ku u brorit kundër Albin Kurtit dhe politikanëve të tjerë që shoqëronin atë. Të gjitha këto veprime thjesht mobilizojnë më shumë elektoratin kundër establishmentit me qëllim që të ndëshkohet më shumë ky establishment. Por nga ana tjetër, artificialisht pengesat që krijohen nëpërmjet vendimeve të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve mund të shkaktojnë edhe në dobësimin e ose eliminimin ose refuzimin e disa votave shtesë që mund kishte opozita. Zoti Bytyçi, jemi në fund, kemi dhe vetëm pak minuta, dua të dëgjoj nga ju një analizë lidhur me pasojat që këto zgjedhje do të kenë në dialogun me Serbinë, marrëdhëniet e Kosovës me Bashkimin Evropian dhe me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Shpresoj dhe besoj që zgjedhjet 14 shkrutit prodhojnë një president konsensual, një president të pranueshëm jo vetëm nga politika, por edhe nga qytetarët, një president ndryshe nga ish presidenti më pashëm, i cili të jetë transparent me qytetarët e vetë, dhe njëkohësisht të dalë zotë me argumente dhe me logjikë, parimore e praktike të gjitha çështjeve që lidhen me dialogun midis Kosovës dhe Serbisë. Ndërkohë besoj dhe shpresoj që opozita do të ketë një kryeministër shumë të aftë dhe më të përgjegjshëm se sa kryeministat të mëparshëm. Nuk them se të gjithë kryeministat të mëparshëm kanë qenë të papërgjegjshëm, por besoj që diskutohet më pas këtyre zgjedhjeve ndarja territoriale e Kosovës. Besoj që mbas këtyre zgjedhjeve bisedimet me Serbinë do të hynë në një fazë të re, në një fazë ku do të diskutohet për të dhënë fund konfliktit midis këtyre dy vendeve. Dhe natyrisht që do të asistohet më me vrull, më aktivisht nga Brukseli, por do të jeti pranishëm edhe shtëpia bardh ose administrata amerikane. Unë besoj që fitoria e zotit Biden në Shtetet e Bashkuara të Amerikës do të çojë në një konsensus midis Bashkimit Evropian dhe Amerikanëve për të dhënë fund këtij konflikti dhe kjo është shumë e rëndësishme, ky është hapi i parë decisiv për të dhënë fund kësaj këtij ngarje politike. Dhe fakti që zoti Biden dhe zonja Merkel i akordojnë vazhdimisht dhe kanë një mirëkuptim në zgjidhjen e çështjeve politike në Evropë, por në rastin konkret në rajonin tonë dhe në rastin akoma më konkret në çështjen e dialogut midis Kosovës dhe Serbisë, do të thotë që vendimarrja do të jetë shumë më e lehtë. Çështja e territoreve, unë besoj dhe shpresoj që është përjashtuar nga dialogu për shkak se asë Amerikanët, si që deklarohi para 2-3 ditë është ambasadori Amerikan në Prishtinë, asë Europianët, si që është deklaruar zonja Merkel së disa herë, nuk janë të interesuar për shkëmbime territorës dhe ndryshim kufish, por këte pranonë edhe presidenti Serbis Aleksandr Vučić, si do që a i kishte shpresa në një ndimën për dialogun nga ana e presidentit francez Macron me cilin në takua para tre ditësh, unë a i shpjegon vetë se Macron nuk mund të marë për sipër që të qoj ose të shtynë për para problemin e ndryshimit të kufive dhe të shkëmbimit teritorëve. Qka do të thotë që ndryshimi i territoreve nuk do të ndodh, por nuk do të ndodh para së gjithash për shkak se ata që do të vinë në pushtet mbas 14 shkurtit e kanë jashtë agjendës së tyre këtë projekt sërb të cilin e kishte në agjendë
ish presidenti i Kosovës, zoti Thaçi, i ndihmuar fatkesisht edhe nga kryeministri i Shqipërisë, zoti Rama. Unë ju falenderoj, zoti Bytyçi, që ishit me mua dhe me teleshikuesit e radio televizionit Ora dhe do të dëgjohemi sërish në këtë studio. Faleminderit.